Ndryshimet dhe fillimi i rrugës së re në Firaj të Drumi Vogël, Miniri do të mbetet në incizimet e tona të përhershme me shtrunën që përfes me Linën, domethënë ju përshëndes në 20 e ndryshimet dhe ardhmja jonë e Firajt, këtë do të kemi dy rrugë që të bashkohen dhe ju përcjellim me Linën. Lina do ta përcjell Minirin, domethënë, tash do të jetë incizim, do të jetë i bukur, të incizimi me bisikletë. Hajde Lin. Hajde Lin, hajde. Pak të përshkrimeve mund të përshkruajmë nuk e di a do të punon zëri, domethënë e kemi një të qartë. Kjo është rruga e fëmijërisë time, Drumi i Vogël. Drumi i Vogël do të mbetet gjithherë në arhivat e tona, arhiva ime është Minir Sadiku. Minir Sadiku me kalimin e tij ka bo dhe këta. Minir Sadiku ka rritur në fushën e zhurnalizmit që mirët si gazetar do të mendoj të depërtoj në gazetarinë ndërkombëtare. Gazetaria ndërkombëtare Minir Sadikun e ndihmon se më e ndihmon se më truri inteligjent. Ai edhe ai që do të jetë. Do të thonë kjo. Pra, frymëzoj pak me drumin e vogël. Ju ftoj të gjithë ato që e doni dhe keni dashur, keni mundësinë edhe pak të frymëzoni me drumin e vogël. Por ju nëse nuk keni kohë, do të keni mundësi të jeni aktiv ose në përqendër të kanalit tim Minir Sadiku. Minir Sadiku vazhdon me idetë e tija dhe vazhdon si të jetë ajo këtu që që Domethënë, e kemi të qartë, tash edhe falenderoj kjo bicikleta dhe ndihma që i ka bërë shumë të madhe Baci Murat, bicikleta është e Bacit Murat, në kujtimet tona, në kujtimet do jetë përhershme me Bacin Murat. Domethënë, Vazhdojmë pak më ngadalë, vazhdojmë pak më ngadalë, dhe të ndalet shembull, këtu do të mbetem është diçka interesante, shembull pengesa një drunit, dhe ja, shembull një dru ban pengesa, s'mund të kalohet, po në hesën ko, hajde, hajde, mos u friko, ta shohim që do të kam mundësi, a mund të kaloj këto, Domethënë ta provojmë edhe këtu pa ndërprerje. Hajde Lin, hajde, hajde, hajde Lin. Qashtu Lin, mirë se vjen, mos u tut, mos u friko. Domethënë, gjithçka është e pirë. E përshëndesim komunën tonë, Minir Sadiku, komunën e Shtërpcës, në përparimin dhe vazhdimësinë e jetës së tonë të ardhshme. Minir Sadiku është zhurnalist. Minir Sadiku nuk mirret me të djeshën, Miniri mirret me të sotit. Pra, si kujtim i historisë tonë do të mbetet gjithmonë të dëshmuar të, të partisë të në tri partitë politike që kemi në komunën tonë që janë friguar. Shpëtim Arifi, Vetëvendosje, kujtojmë ne, Shpëtim Arifi, Vetëvendosje, Vali Ahmeti, PDK, dhe domethënë Garip Sahiti, PDK. Të tretë kanë pas ftesën dhe min time zyrtare, kanë qenë të heshtur, nuk u kanë përgjigjur. Ja që shëjollën Linës, Lina hajde mos u tut. Ta ndali biciklën pak, Një nga incizimet e mia më të dhimbshme që do të jetë kjo, e kujtimet do të jetë shumë e bukur. Kemi natyrën. Janë dhe momentet që natyrës ka momente kur do të prishet natyra si kjo. A kujdes Lin. Hajde Lin, hajde, më thuto, hajde. Momenteve që ishte këto pengesa dhe vendosja Linës mos të ecë. O diçka që ka këtë forcë më të fortë se temin, nuk flas pse. Të mbetet gjithë fshehtësia. A Linës se s'po ecën bicikël. I drejt. Në me ecë ngadalë. Hajde Lin, ki drejt, ki drejt, ki drejt. Lina ka plotësisht të drejtë, nuk don me ecë shpejt, don me ecë kadalës. Kadalësia është diçka që e regjistron. Ka hajde Lin, mos u ngut. Hajde. Kjo rrugë ma nuk do të sheshopin Lina. Tregon Lina don nga natyrën me mbrojt. Kjo është diçka që nuk një përshkrim i pa, paradisit që, që nuk do të jetë. Nuk do të jetë, këtu do të jetë një rrugë e re, e rrugë asfaltuar. Hajde Lin. Të lutem. Hajde, një bëna sport. Lina, ke vendosë, e ki këtë e fort. E di, e di, më fal. Nuk kam shans kundra teje. Unë nuk kam shans të luftoj kundra Linës. Lina, shuj, ti e kon edhe një herë Firaj. Mm, Lina, tash vjen hera tretë Firaj. Mm. Lina, njëra nga përfizimeve mjaft të mira dhe Është një nga momenteve tjera që ecim në rrugë, unë e Lina. Lina e ka vendosur mua të më përcjellë. Eja Lina, eja. Do t'i bëjmë dy shëtitje rrugën këndej dhe andej. Domethënë kemi dy paralele, dy rrugë dhe të të ngjitës ke rruga asfaltuar. Gjithçka ishte shumë mirë, që nuk ishte në e përhapur, shumë shefësia, nuk ishte në fushatën zgjedhore. Lina! Hajde, hajde. Si do të shkon Lina pa pengesa? Edhe unë, hajde Lin. Mas më jena, mas më jena, mas më jena. E vendosë më nalate. Po pse më din? Hm? Po e din ball. Lotna, hajde më. Hajde Lin. Hajde tash. Hajde. Hajde, hajde, hajde. Lina, hajde. Hajde me mu, Lina. Ball më. Të lutem. Mos provoka. Mos më provoka. Hajde me mu. Hajde, eja, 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 eja. Eja, eja, falënderit, falënderit Lina, hajde, e bukur. Unë e ti pajtomi, unë e ti do të pajtomi. Pa, unë e ti do të pajtomi. Hajde, Lina. Ta, të mos u ngut, mos u ngut, mos u ngut, mos u ngut, mos u ngut. E di që ngutesh llaq këtu. Domethënë, gjithçka në Firajën, Firaja për ka përparon, Firaja dhe ndryshimet e Firajës, Firaja komuna jonë do t'jetë një nga komunat e harruara. Unë për veti do të kërkoj ndihmë edhe ka faktori ndërkombëtar në shumë pika Firaja të ndërtohet, të investohet. Pika e parë, i përshëndes të rinjtë, arenën e futbollit dhe e dyta e përshëndes dhe iniciativa ime me Hollywoodin në Firaj. Çka do të jetë Hollywoodi në Firaj? Është e vërtetë që shumë do të punohet. Dhe hajde të e di. E di që je një legjendë. Vlasë të dhe ka që ditë na. Hmm? E din ti e që je legjendë. E di që më ki shak, më ki ma shumë se shak. Unë të kam ma shumë se gjithçka. Kupton Lin? Ti e di që kupton, pe ki këtë e fort. Përshëndet Line, që e në Firaje. Lina e në Firaj. Hajde, qa? Critically low battery warning. Low battery. Return to home promptly. Lina, tash e ndrojmë një aku tjetër. Kupton? Na, okay. Na, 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 na. Hu! Pak e këtë bateri që e kam Pak nga të portat, pak nga gjithçka, pak nga natyra. Ena pak, lina, kthehemi edhe pak nga postat, nga tjerat. Kthehemi pak nga Kastaneva, me gjithçka, gjithçka që kemi me Hollywoodin e tjera, sa. Dhe me thonë, ajde batëm. Ik pak më natë, edhe pak të më do ta kem baterinë tjetër, që do ta ngrisë. Pra, këtu do të jetë, mendoj, ngritje e dron, poligoni im, ku do të ngrit dronin për tjetë. Kjo që ishte më pak edhe të veçanta për krejt, të më thënë, arhiva ime dhe mbetje e përhershme, si thëmë, e rrugës së drumit që do të jetë si është gjetur drumi pas të borës, që ishte një borë shumë karakteristike, që ishte në këtë vit, i përmbledh me Minirin, shumë të gjara që kanë ndodhur dhe janë. Kush e pruni Minirin këto? Pse në katë lëvizje, kaq të mëdha që janë Miniri këto? Pse? Nuk e di pse, kush e pruni, pse e pruni, dhe këto Miniri se më, është një gatshëm nga përvojën e tij të ka filluar të rej përvojën e tij të gazetarisë. Mm. Përvoja ime gazetarisë që më mëson shumë të drejta, shumë mendime, shumë pyetje nëse kam mundësi, nuk e di ku do të vazhdoj dhe të jetoj nga të nga kjo puna ime gazetarisë. Në anë Miniri edhe një ju tregoj, do të jem marrëm dhe më përdit, por sot nuk do të flasim për politikë, do të flasim për të vërtetën, do të flasim për vërtetën e një drumit, mi po e dim edhe këtë e vërteta jo nëse Sa flasim, sa dim për natyrën, si do duket rruga e ndarmë, si do të mirëmbahet, si do të mbahet, kjo është një diskutim i hapur të na, si gjen vend. Diskutimin e hapur me natyrat ka ndryshime të vogël të ndoja, të të mesme, si ta marrim në komuna, në komuna diskutohet me të ashpër, ose ka ka reflektime të mëdha që mund të hupin edhe zgjidhjet dhe mund të hupin Në fitus. Mirëpo ku jemi në, në debatet jashtë republikane, Republikës Kosovës, janë të shorta për natyrën. Hiç s'e njohin natyrën, hiç, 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 po ka dhënë, hiç, hiç. Pa bindje. Dhe do të vjen një forcë e re politike, vetëm që merret me natyrën dhe të ketë trysni. Trysnia i kthen partitë të mëdha mendojnë për natyrën, si do qoftë, kam shumë pika për ujë, për gjithçka, si mundi të afroni me Minirin të diskutoni ndonjë ditë kur kam kohë, një debat të ashpër, një Baustelle i madh, eine riese Baustelle groß in Kosovo, ja. Në një Baustelle që është krijuar, domethënë, janë projektet e kufinit të jashtëm është diçka nga ndërkombëtarët është e kryer këta. Atë kufirin e jashtëm është i vendosur nga kush? Po kuptohet e thjesht, domethënë Hashim Thaçi. Hashim Thaçi ka qenë ish president dhe e vazhdimi i saj Critically low battery warning. Hashim Thaçi nuk thirr, thirr. Low battery. Për të Return gjithë, to home për të promptly. gjithëve. E të gjithëve, pa më parasysh kush është, ne kemi një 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 thirrje, ne jemi jemi kosovar. Po them, jemi kosovar, do të kjo të tregoj këta. Të më të lexoni. Nuk e di se e kam. Karan.